Kryeministri Serb Ivica Dačić deklaroi se ndërmjetësuesja e Bashkimit Evropian Catherin Ashton nuk ka lejuar të bisedohet në Bruxelles për statusin e Kosovës. Ne dëshiruam që të bisedonim për statusin që ta zgjidhnim këtë problem. Kam përsëritur në Bruxelles se zgjidhja më e mirë do të ishte ndarja, por për këtë nuk kanë dashur të bisedojnë. Më shumë ka kundërshtuar Catherin Ashton se sa Hashim Thaçi, deklaroi Dačić për televizionin Serb B92. Kryeministri tha se Ashton konsideron se jemi pranë zgjidhjes së problemit në Kosovë, por të dyja palët ndodhen sa afër edhe larg, tha Dačić. Shefi ekzekutivit të Serbisë mohoi se në negociatat me Prishtinën kërkoi të realizojë formimi i bashkësisë së komunave serbe në kuadër të Kosovës së pavarur. Dačić tha se është rënë dakord që të punohet për tejkalimin e institucioneve paralele, por pa prekur statusin e Kosovës. Ai ka mohuar se është folur për vendin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe ka shtuar se ka propozuar ndarjen e Kosovës, por nuk është përkrahur nga askush në këtë ide.